policia e shtetit një plan në aksionesh në luftën kundër krimit. Kemi parë javë më parë aksione në qytetet ndryshme të Shqipërisë. Po për të vijuar këto aksione, për më tepër që dijen në mbrëmje ka pasur dhe një atentat, një krim në qendër të Tiranës. Faleminderit. Besoj se bjem dakord që Shqipëria, rajoni dhe çështjet që po flasim janë shumë më tepër se një kriminal apo një grup i tillë, me cilët jemi futur në një luftë pa kompromis dhe me tolerancë zero. Ky ministerial është pikrisht vlerësimi më i mirë i faktit se krimi organizuar, krimi në tërësi dhe krimi organizuar në veçanti ka për erë më shumë një karakter transnacional. Nda jemi këtu bashkë të gjithë për të qenë më të organizuar, më të fort në këtë përballje. Qeveria shqiptare, si që është e njohur, ka miratuar në nëndorë të vitit kaluar një plan veprimi në luftën kundër krimit të organizuar në mbështetje edhe të një operacionit të gjërë të fokusuar pikrisht në goditjen dhe shkimin penal të grupeve kriminale dhe në hetimin e aseteve pasurore të tyre të quajtur operacioni Forca e Ligjit, i strukturuar dhe i organizuar për mes disa task forcave speciale në nivel qendror dhe rajonal që janë të fokusuar pikrisht në skanimin dhe goditjen e grupeve kriminale që veprojnë në territorin e Shqipërisë apo që janë në ndërveprim me grupe tjera kriminale jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Është fakt i njohur që në gati rreth 10-11 muaj të zhvillimit të këtij operacioni janë bërë rreth 19 operacione, janë goditur 9 grupe kriminale konkrete, janë mbi 130 të arrestuar, si dhe janë rreth 17-18 milion euro të sekuestruara vetëm me këto grupe kriminale. Natyrisht, ky është një proces që vazhdon, lufta kundër krimit dhe krimit organizuar nuk është çështje ditësh, nuk është çështje javësh, nuk është çështje muajsh, por meqense jemi sot këtu në konferencë, po ripërsëris dhe ritheksoj faktin që ne jemi fort të impenjuar, fort të angazhuar në këtë proces, edhe brenda vendit, edhe në bashkëpunim me agjencitë të tjera lizbatuese ndërkombëtare dhe dëshiroj t'ju them që në javët në vijim ju do të shihni disa goditje grupesh kriminale në përfundim të hetimeve të zhvilluara në territorin e Republikës së Shqipërisë apo në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtarë. Po le t'u lëm, ne jemi ministra, drejtojmë në nivelin strategjik, në nivelin politik, institucional, por çështjet operacionale ju përkasin agjencive lizbatuese në rastin konkret policisë së shtetit. Po, edhe një pyetje. Zoti Gjafaj, kisha një pyetje. Edhe prezantimin, lutem. Edhe prezantimin. Erneda Shqiprojë, Report Televizion. Mbrëmje ndeshme ka ndodhur një krim në një nga zonat më të sigurta të Tiranës. Çfarë masash do ketë nga ana e Ministrisë së Brendshme pas kësaj ngjarjeje? Besoj se përgjigje që dhash pak më lart është e vlefshme edhe për pyetjen tuaj. Faleminderit. Edhe një pyetje për Ministrin e Brendshëm të Austrisë. Ju në fjalën tuaj përmendët faktin që në rajon ka zhvillime negative nga aspekti politik. Mund të na tregoni për çfarë keni fjalën më konkretisht?